Bordi i Transparencës në mbledhjen e zhvilluar me 14 prill ka vendosur çmimet e reja tavan për shitjen e karburanteve në vend, duke reflektuar një rritje të çmimit të naftës në tregun vendas. Sipas vendimit, çmimi i shitjes me pakicë për naftën është caktuar në jo më shumë se 215 lek për litër, nga 209 lek që ishte më parë, duke shënuar kështu një rritje të ndjeshme. Ndërkohë, çmimi i shitjes me shumicë për këtë nën produkt është vendosur në jo më shumë se 203 lek për litër. Për benzinën, bordi ka përcaktuar çmimin maksimal të shitjes me pakicë në 178 lek për litër, ndërsa ai me shumicë në 166 lek për litër. Çmimet e reja kanë hyrë në fuqi menjëherë me 14 prill në orën 15 dhe do të mbeten në fuqi deri në një vendim të ri të bordit ku do të pasqyrohen ndryshimet e radhës në treg. Autoritetet kanë paralajmëruar të gjithë operatorët e tregtimit me shumicë dhe pakicë në produkteve të naftës për zbatimin e detyrueshëm të këtij vendimi. Në rast të shkeljeve do të ndërmerren masa të forta deri në pezullimin e aktivitetit. Ministria e Ekonomisë dhe Inovacionit në bashkëpunim me Ministrinë e Financave dhe Ministrinë e Infrastrukturës dhe Energjisë thekson se mbetet e angazhuar për mbrojtjen e interesave të konsumatorëve dhe garantimin e konkurrencës së ndershme në treg. Në një serim shtesë bëhet e ditur se çmimet aktuale mbeten nën kufit e përcaktuar nga akti normativ numër 1 datë 3 prill 2026, çka nënkupton se aksiza do të vijojë të aplikohet në nivelin e plot 100%.